Shëndetje, nxënës të dashur, mirë se po takohemi përsëri. Unë jam mësuesja Suzana Gjemajli. Sot do ta zhvillojmë një njësi të re nga lënda edukata qytetare. Njësia mësimore është energjia dhe elektriciteti. Rezultatet e pritura. Pra, çka presim në fund të kësaj ore? Ju nxënës do të identifikoni dallimet në mes të burimeve të ripërtërishme dhe burimet e paripërtërishme. Ju lus që të merë një librin edukata qytetare, librin bazë, të japë një librat faqe 89. Energjia elektrike është shumë e rëndësishme për jetën e shoqërisë. Zhvillimi saj ka sjellë përfitime të shumta në ekonomi, ka përmirësuar së tepërmi jetën e njerëzve dhe ka bërë të mundur zhvillime të panumërta në të gjitha fushat e jetës njerëzore. Fjalë dhe shprehje kyçe. Energji. Çka është energjia? Aftësia për të bërë punë. Elektriciteti. Elektriciteti është lloj energjie që mund të ndërtohet në një vend ose të rrjedh nga një vend në tjetrin. Termocentral. Termocentrali është, ja po e shihni një termocentral, është qendër apo stacion që prodhon energji elektrike me lëndë djegëse. Hidrocentral është qendër apo stacion që shfrytëzon fuqinë e rënjes së ujit. Vazhdojmë tutje. Elektriciteti ka rëndësi të madhe në shumë aspekte të jetës moderne, si të komunikimit. Po pra, ne tani që po komunikojmë njëri me tjetrin përmes laptopave, telefonave, ato ky komunikim është i pamundur pa rrymë. Puna mekanike. Mjeshtrit edhe pse bëjnë punë me dorë, atyre ju nevojiten disa aparatura për ta lehtësuar punën. Ky aparat është e pamundur të punoj pa elektricitet. Pastaj, në aspektet e transportit, ja, po e shini një tren i cili është i varur nga elektriciteti. Pastaj, një gjë që ne në shtëpi nuk mund të jetojmë pa te, është ndriçimi. Po pra natën, nëse s'kemi ndriçim atëherë, jeta është e pamundur. Dhe çka është një gjë shumë e rëndësishme, mjekët për të diagnostifikuar dhe për të gjetur shpejt sëmundjet e njerëzve e bëjnë përmes aparaturave që janë të varura me elektricitet. Ka shumë burime të energjisë elektrike. Disa nga këto burime mund të ripërtëriten. Pra, çka do të thotë ripërtëritje? Aftësia që kur harxhohet një gjë, ribëhet përsëri, pra bëhet sërish si e re. Burime tjera nuk ripërtëriten, pra burime tjera jo. Burimet e paripërtërishme të energjisë elektrike përfshin, pra burime që nuk përsëriten më, që nuk bëhen si të reja. Është qymyri, këta e njifni një pjesë e madhe, edhe ngrohje në shtëpi ka me qymyr. Gasi natyror, nafta dhe energjia bërthamore. Energjinë bërthamore ju nxënës shumë pak e njihni, po në klasët e ardhshme kur të rriteni do të mësoni edhe për energjinë bërthamore. Pra këto janë burimet e paripërtërishme. Kur harxhohen më nuk ribëhen. Kur të kemi shfrytëzuar në të rësi këto burime të paripërtërishme të energjisë elektrike, ato do të zhduken përgjithmonë. Dhe brezat e ardhshëm nuk do të kenë lëndë djegëse për përfitimin e energjisë elektrike. Por, fatmirësisht, ka dhe burime të ripërtërishme të energjisë elektrike. Të shohim cilat janë. Fuqia e ujit. Shihni nxënës, këto një digë, pra grumbullohet uji dhe kur lëshohet, aja bie me fuqi dhe kështu e krijohet elektriciteti normal me në përqendrat e hidrocentraleve. Burim tjetër i ripërtërishëm është energjia e diellit apo solare. Energjia e diellit krijohet përmes paneleve solare, të cilat i tërheqin rrezet e diellit dhe kështu krijojnë energjinë elektrike. Fuqia e erës. Pra fuqia e erës, dihet që te ne ka gjithmonë erë, fryn era,
Pra kjo nuk është e mundur të hargjohet. Kur fryni era me fuqi, i lëviz këto fluturake që po ishini këto dhe kështu krijohet elektriciteti. Dhe energjia termale. Termale do të thotë nxehtësi. Pra, energjia termale është shfrytëzimi i nxehtësisë brenda në thellësi të tokës. Këtu po e shihni një vulkan, për ta shpjeguar më mirë, pra, si kur vulkanet që kanë nxehtësi dhe nëse ngrohemi apo e shfrytëzojmë, prodhojmë energji elektrike me këtë energji, ne do të kemi energji elektrike më të fortë. Është e qartë çdo gjë? Pra, cilat ishin burimet e ripërtërishme? Fuqia e ujit, energjia diellit, fuqia e erës dhe energjia termale. Burimet e ripërtërishme nuk përdoren te ne atë sa duhet. Derisa përdoren burimet të paripërtërishme, ne duhet t'i konservojmë ato. Çka do të thotë t'i konservojmë ato? T'i ruajmë, t'i kursejmë, në mënyrë që burimet e tyre mos të shterojnë. Pra ne duhet ta kursejmë energjinë elektrike që mos të na shterojnë burimet e energjisë paripërtërishme. Është e qartë deri këto? Vazhdojmë tutje. Furnizimi me energji elektrike. Vjet pyetja, si na vje elektriciteti në shtëpitë tona? Pra si furnizohemi me energji elektrike? Këtu po e shohim një skemë se si prodhohet rryma elektrike. Këtu është një minierë me qymyr. Qymyri ngarkohet në kamion, pra numri 1, e kamion dërgohet në termocentral. Çka ishte termocentrali? Është qendër që prodhon elektricitetin me lëndët djegëse. Kur prodhohet elektriciteti, përmes telave na vije deri te trafoja. Me siguri këtë trafostacionin apo trafon e njihni të gjithë që duket afër çdo lagjeje si një shtëpi e vogël. Këto në trafo vije me tension të lartë, pastaj rregullohet, të themi rregullohet këto rryma dhe përmes telave pra vije deri në shtëpitë tona. A kuptuat si nxënës? Edhe një herë, qymyri shkon në termocentral, termocentrali prodhon energjinë elektrike, pastaj përmes telave na vije deri te shtëpitë tona. Të shohim sa mbajtën mend. Pra, ta bëjmë një përsëritje të shkurtër të mësimit, sa e keni mbajtur mend gjërat. Këtë do ta bëjmë përmes pyetjeve. Cilat janë burimet e paripërtërishme të energjisë elektrike? Hajde kujtoni cilat ishin të paripërtërishme që kur digjen nuk mund të bëhen më. Mendoni, tash do të zbulojmë, pra besoj që e qëlluat. Ishte qymyri, tjetra, nafta, gasi natyror, energjia nukleare. Pra këto janë të paripërtërishme, nuk ribëhen më. Të shohim pyetjen tjetër. Cilat janë burimet e ripërtërishme të energjisë elektrike? Çka tham, ripërtërishme që bëhen prap, nuk hargjohen, bëhen si të reja. Unë të parë me njerë, po ju zbuloj, besoj që ju kujtohen edhe të tjerat. Pra ishte energjia e ujit, digat, lidhet uji në një vend. E dyta, a e qëlluat? Po me siguri, energjia diellit, fuqia e erës dhe energjia termale. Ju lumt zënës, edhe një herë po i përsërisim, pra cilat janë burimet e pari për të rritshme të energjisë elektrike? Qymyri, nafta, gasi natyror dhe energjia nukleare. Ndërsa cilat ishin të ripërtërishme burimet e energjisë elektrike? Ishte energjia ujit, energjia diellit, fuqia e erës dhe energjia termale. Vazhdojmë tutje. Detyrë shtëpie. Këtu po ishini disa fotografi. Dhe duke u bazuar në këto fotografi, pra në fotografitë e paraqitura, më poshtë shkruani këshilla me temën kursejmë energjinë elektrike. Pra siç po shihni nxënës, këto po shohim plot fotografi të cilat na këshillojnë si ta kursejmë energjinë elektrike. Këtu po shohim çka do të thotë frigoriferi i hapur. Po pra, frigoriferi nëse nuk e mbyllim derën, atëherë frigoriferi na harxhon më shumë elektrike.
elektricitet. Dërsa të tjerat për Julia, veti zbuloni duke i parë fotografitë. Ashtu. Pra, do të bëni, do të shkruani këshilla me këtë temë. Kursejmë energjinë elektrike. Ashtë e qarë çdo gjë? Vazhdojmë tutje. Detyrat e shtëpis i dërgoni në mënyrë elektronike të mësuesja e klasës. Deri në takimin e radhës, miru pafshim, ju falënderit për vëmendje.